Mirëse më erdhët e gëzuar vitin e ri, është e hëna e dytë e këtij viti. Pra, e hëna e parë ishte ajo që u gëdhim nga 31 dhjetori, ishte ditë e hënë. Një janar që si rrugët bosh. Bosh, pa njerëz, po me plera, me klufa fishek zjarës, me çfarë të doni ju. Kjo ishte 1 janari, ne jemi në 8, neve kemi akoma kohë, apo jo Cristiano? Cristiano është kolegu me cilin unë bëj këtë emision prej 4 vitesh, Cristi. Kemi filluar 2020 në janar. Wow. Këtu, në zyrën e mrekullueshme të kryeministit të Shqipërisë, zotit Edi Rama. Unë dhe Cristiano Xhanari. Kemi patur këtu edhe ndonjë sponsor tek këtu, i cili ose të cilët me kalimin e kohës për një jetë më të mirë ndryshuan pikpamje, u kaluan opozitë, se ky është emision pro-qeveritar. Ndërsa bëhet në zyrën e kryeministit Edi Rama, nuk mund të jetë tjetër vetë se kaq. Ne, ashtu si që da tha, kryeministri Edi Rama festuam. Apo jo, Cristiano, të lutem, pak festim? Urdoni. Tiran, që shkru qyteti këti vëndi, na ta ndrimi të viteve, plagoset një qytetare me plumb qorë. Jashtë rrezikut për jetën. Nuk e di nëse thuhet plumb qorë. Pse? Sepse në epokën globaliste, gjuha duhet jetë e moderuar. Do të thonë, liria fillon nga shtrëngimi i gjuhës. Mund të themi në qor? Jo, ne mund të themi një plumb me aftësi ndryshe. Një plumb që nuk shikon, po jo plumb qor. Nëse. Tani, pse ka ndodhur ky plumbi që nuk shikon ose me aftësi ndryshe plagos një qytetare? Thjesht fare. Sepse i madhi ministri më i brëndshëm që ka patur Shqipëria, Tauland Balla, mori një vendim. Nuk do të kenë më qytetarët fishek zjarë, dhe qytetarët që i binden qeverisë në çdo akt, në çdo fjalë, në çdo normë. E thot Tauland Balla të mos ketë fishek zjarë, nuk ka fishek zjarë. Lan fishek zjarë të më njan, morën dy fekun, pau, pa një pau, do të bëjnë më për vitri, e mira e mori, apo jo. Cristiano, të shfletojmë festat, vazhdimin e festave, urdo. Të lutem apo pak, Cristiano, se duhet ta shohin qytetarët shqiptar. Rriti i kapjes së kryqit, Rama, është fjala për Edin, ë? Prej shekujsh, besimtarët e Beratit, të rilindur, festojnë ditën e ujit të bekuar. Shiko, unë ka kaq kohë që kur ka ardhur demokracia, ose, më falni, që nuk është mëra Mizalia president. Ka ardhur demokracia, është fjale madhe. Demokracia mund të këtë ardhur në Zvicër. Demokracia mund të këtë ardhur, aha, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po ne demokracia... Okej. Okay. E, që kur ikura Mizalia nga pushteti, filluan festojnë Pashkët dhe Krishtlindjet. Okej. Okay. Dhe unë, që atëhere, edhe pse kam lexuar librat e shenjtë, nuk gjeja dot pse i dhe kryqin ujë. Berati, si kishte mendjen, ç'është ky qytet? Shikoj, më sqaron, vjen një ditë e bekuar dhe kryeministri i vendit Rama. Nuk kishin për ta mësuar kur, do vdisnin të verbër dhe të paditur. Urdhoni ku e keni. Prej shekujsh, do të thonë, po themi 3. Nga 1700 ca, 800 ca, 900 ca, 1100 ca ku jemi ne sot. Besimtarët e Beratit të rilindur. Këtu dhitet argumentin, pse të thonë ju? Se Berati ka rilindur tani, s'ka 10 vjet. Pra, Berati të lindur apo të rilindur? Prej shekush besimtarët e Beratit të rilindur festojnë ditën e ujit të bekuar. Dhe ka thënë Edi Rama. Unë kam pasur dyshimet e mija nëse banorët e Beratit, në shekuj, Berati rilindur apo pari, a e feston të ujnë e bekuar. E ka thënë Rama dhe mbi gjitha konfirmohet në ATSH, llafi sigur. Pra, kam një lajm të madh për ju shqiptar. Jo, tjetrin, atë që ishte. Si që thot Rama, prej shekujsh, besimtarët e Beratit të rilindur. Kalojmë aty ku donë dhe Cristiano, fest tjetër. 33 vjetori i rilindjes demokratike, do më thënë gazetës, e cila nuk është më gazetë, po është online. Mbështetës të Berishës, së ka rilindje demokratike edhe Luli, e cili mbajtë një fjalim shumë të rëndësishëm për rilindje demokratike, mblidhen poshtë palatit të ti. Si evoluan kohët, Maria Dhjefë Shatëm?
Kur unë isha djalë shumë i ri, para 33 vjetës, i ri nga qesja, sa isha gritur dhe vinja aromë djali, se ta një vi aromë burri, të mos mërziten ata që janë as burra zgrua dhe burr dhe grua, ose kanë qenë burra, kanë lindur e në burra. Jo, rastësisht unë kam lindur burr dhe kam betur burr. Gafës, të gjithë ka ndryshuar, po nese. E, edhe po thonim, kur ka dal RD-ja, jemi mbledhur poshtë balkonit të shtëpisë time me gazetën dorë. Mas 33 vjetësh, mbledhëm poshtë pallatit Berishës. Kohët ka ndryshuar. Kohët ka ndryshuar Berisha. Berisha i cili ndodhet vajtis pak para ca ditës bënë verifikim tek shtëpia Berishës dhe deri tani kanë ndaluar 6 persona që i ngjajnë. Jam bërë me i duket sikur Berisha i del nga shtëpia dhe lëviz në për Tiranë. Kishin ndaluar dhe gon llakaj në një vend se kishte thënë një nga ata duke ngrënë makarona diku në një vend kishte thënë u Saliu se kishte katruar gon llakaj me Berishën. Dokumenta dhe sqaruar që ishte gon llakaj etj etj. Berisha mban xhir pak lutem lajmin. Mban fjalim para militantëve të mbledhur poshtë banesës. Tani kemi këtë zotrin këtu i cili është deputet. Çdo thot deputet, domethënë kur bëri listën Luli, e shkrojti edhe këtë. Që djalë nga Myzeqeja. Do të që qëlloj që se tani gjithë umore. Gjallë, gjallë, që a thot që? Berisha mbajti fjalim para militantëve të mbledhur poshtë banesës, Koreshi. Po, si jam Shakespeare-it mirë me balkonën me orë shuljetës, ne? E, që ben humor që, me Berisha, do e? Se, shko, qatë ben njëri, do ju një histori një farë mënyre. Politik, nëtë rogu se bëjnë dotë, nëtë rogu sponsorin e emisionit tonë, dhe shatëm. Së bëjnë dotë, shatë bëjnë? Në vëmëndit e shqiptarve, në kujtesën e tyre, kanë ngelur njerës të tilë që kanë sjellë gaze harenit të tona. Dhe një për tyre është dhe ky Koreshi. Gaze harenit sjellë jetë të tonë, diskutohet dhe kanë marrë se është humoristë dhe gazetari që e ka pyetur, po ju poshtë dritares po kështu. Dhe me humorin e tij, Myzeqar që i ka thënë, "Çaja më e Shakespeare-a e Romeo Julieta?" A? Jo. E nuk e ka përcaktuar në dorë poshtë balkonit, apo do shkoj në një vend tjetër, po gjithsesi, se ku shkon Koreshi, se ku shkojnë turmat, se ku shkojnë mbështetësit dhe ata që janë mbështesin, ky është i problem faktikisht që do të përbëj, në qofë se ne do të kemë mundësi të vazhdojmë emisionet në të ardhme në afërt, do të përbëj argument këtu ke, pa, s'ka qiri. Do të thotë që kanë ikur dritat në moment të caktuar, po nuk ka problem. E po thoja, pse do të përbëj argument në të ardhme? Sepse, eqim këtë pjesë të humorit, këtu bëjmë një humor tjetër. Lutem. Po nga parlamenti, po një që bëhet, humori më i bukur është që bëhet seriozisht. Gazmend Bardhi. Jemi drejt bashkimit të opozitës në një koalicion të gjërë. Tani, po e kuptoj unë, shprehjen e madhe kineze. Turbulo të kthjellosh. Partia Demokratike ishte një. Mori Berisha, futi Lulin. Unda. Pastaj unda, se juri Gaz Bardhi, Saljan një tjetër, u bë copa, copa. Tani, këto copa do të mblidhen dhe të bëjë koalicion të gjërë. Dhe tani ishte koalicion i gjatë, opozita. Tani do të bëjë i gjërë. Shpreja e madhe latinë thotë, ki rompe paga, ko që sonë suaj. Pra, kush thyen, paguan. Copat i merë me vete. E, ky koalicion që u bë cop-cop, tani do të mblidhet, e do të bëhet i gjërë. Ku do tjetë? Berisha, Gaz Bardhi, tjetëri, tjetëri, besoj dhe Luli, për duke ju referuar gjërësis, jo gjatësis. Tek gjatësia mendoj që është Berisha. Po, dersa e thot Gaz Bardhi, që është njohës i mirë i politikës për të stem që do të kemi ngjarje edhe zhvillime, ma më ngjit ky qiriri këtu nese, fjalët e qiririt. Kur më shini se jam tretur, mos kujtoni se kam vdekur, do të thot qiriri. Një ngjarje shumë e trishtuar në Durrës e hapi këtë vit të ri, ishte një zonjë e cila piu fotoksin. Çive çfarë ndodhi? Më nxirr çik. Ngjarja në Durrës, Nikola. A shpërsojmë legjislacionin për mediat online dhe krimin kibernetik?
U tha që dikush e kishte bullizuar këtë të ndjerën, pra kishte hedhë foton e saj në Facebook dhe kishte filluar lumi i fyerve. Dhe kjo e lënduar, e prekur, kishte marrë, kishte pirë një helm dhe kishte ndruar jetën. Tani çohet kryetari i parlamentit edhe bën një postim. Cili është postimi? Ky që do të shtrëngohet, do miratohet një ligj shumë shpejt për online, për sociale, për gjitha këto gjëra. Pse o vlezër? Sepse këta kanë për qëllim kontrollin e jetës tuaj. Nuk kanë, nuk i plas tyre fare trapi nëse vdes një grua, arref një burr, një grua. Këta ju dha rasti shyqyr. A online i prisë do shtrëngojmë. Se këta nuk e durojnë, vetëm online ka njerëz që thonë, ju jeni hajdut, ju jeni imoral, ju keni vjedhur, vetëm aty, sepse në televizion, përfshitën e, edhe në nga kam blerë, nga kam zëngojnë, nuk flasin dot. Rritën sociale flitet dhe, qa gjetën këta? Gjetën një, që natyrisht që ka një zotë e nxori blof, gjetën rastin e një gruaje, që për shkak të rritëve sociale, kishte vrarë veten, apo qa do t'i bojmë rjetëve sociale? O, të mirat rjetët sociale, thot kryetare e parlamentit. Po, them që ka një zot, se nëzori kë një shtarë, ma nëzirë që i klajmi tjetër, të, a, urdo, gjykata lënë në burg bashkëshortin, përgoria, dyshohet se e qoj në vetë vrasje, filanen, në etim në adresën e TikTok. Ta shi. Të t'i mbyllim këto rjetet sociale, do të shforcojmë ligjin. Jo, ka padur një burr i cili akuzohet edhe nga familjarët që e ka dhunuar. Dhe ajo për shkak të dhunës nga bashkëshorti, si që po t'hyni gjeni lajme sa doni, ka vrar veten. Do të thot e dashur lindita, ose rilindita, sepse jeni të rilindjes, e ju do t'i shtërngoni ligjet, nuk e diskutojun, neve me ndere dhe shurën, kur të bëjmë, do të marim leje në kuvënd. Tek i Albania, dhe do të nëmërojë pse 3 herë sot, pse jo 5 dhe jo 2, po presim të vi kjo, edhe bashkë me inteligencën artificiale dhe me këto gjërat e tjera. Por, të paktën vjen shumë mirë që ju nxori blof një realitet tjetër, që tipike në Shqipëri, burri dhunon gruan dhe gruaja se duron dhe vdes, ndërkohë që duan shtrëngojnë rjetet sociale, nese. Rama, shikoni, u kthehet dyshja e famshme, dyshja që hapi digën e liçenit, e mbani mend që u hap diga liçenit artificiale, rodhi ujë. Pa, jo se kishte pleni gonxha atëherë, po se ishte një gjë tjetër, se ishte djali njërës që hapi, a nese. Iku kjo gonxha ca kohë, pastaj u mor me ca punë shumë interesante tek drejtoria e transportit rrugore dhe këtu. Shumë i suksesshëm. Shumë jo me kolaudimet e me këto gjë, shumë i suksesshëm. Dhe tani Rama bën një ministri për Gonxhën. Cila është ministria? U hap tash ca në krye të ekonomisë, kulturës dhe inovacionit. Shikoni ministri e bukur. Domethënë pak Benametaj, pak kumbaro, inovacion, nuk e di, kemi në njeri për inovacion, sot, duke që shajo, që tha, sa gzim ishe, tha, kur prindit e mirë, në takonin prindit, tha, në jashtetit, më duke, nece. Pra, pak ekonomi, me kultur, edhe, me ndërri ush një bythe zgjuar, inovacion. Se nuk e cim do të pa njëra tjetër në këto. Ekonomia është turizm, turizmi është ekonomi, po dhe inovacion. Blendi Gonxhe. Mrekulli. I urojmë sukses. I urojmë sukses në karierë, në bashkëpunim me Zotin Rama, dhe i themi dhe kujdes me dardhat ose pjeshkët si frut, të mos i ajë në kuris të Ramës, se Rama e ka vdekje. Në qofë se dikush për ty pëtë mas Ramës, këshu e ngri beni, këshu e ngri, pa e hanë, pa e hanë. Ajmo, në burë tërë koka i shkretë, është vetëm, nese. E, ma ishte të lajpë të mrekullushëm, po do dalë tek një mëj mrekullushëm. Shikoni që ka thonë dhe kufjet. Rama ndan episodin e podcastit flasim, po ku ka si ty o Shqipëria ime? Nëse ka një person në univers që mund të thoi këtë fjalë,
Po ku ka si ty, moj Shqipëria ime, është vetëm ky burr. Se gjithë Shqipëria, nga Konispoli në Vermosh, është e tia. E falë kësa e Shqipëris, aji është aji që është sot. Ishte, më kujtohet Arturo Ui, kur thoshte, unë një birë i varë për lagjës Bronx, New Yorkut, që nisa karierës i gangsteri thjeshtë, nuk është rast i Zotit Rama, a i ka nisur karierës i një piktor i thjeshtë, për cilin ishkur e ministri vëndit, para arës i tim, Partinë Socialiste, thot, e mora nga Parisi, me thojnë të paprerë, erdi kolovar në mbeti në derë, është e Rama, thoshte nano për Ramën, e ja ku e kemi sot. Tërë Shqipëria, ke parasysh Scarface, njeri u me shenjë, the world is yours, bota është e jote. E nuk pretendoni Edi Rama të ketë botën, edhe pse ka drejtuar forume botërore. Atë Shqipërinë, ku ka si ty, moj Shqipëria ime. Oja ka ndjerë vlerën, oja ka ndjerë lezetin Shqipërisë të vetë ky, o asë një nga ne. Kështu që më pëlqen, pra e zgjodha këtë lajmë pikrisht nga kjo. Rama ndan episodin e podcastit, vlasim, po ku ka si ty, moj Shqipëria ime. Puh, ta njëm pagishtin, e dalim të klajmi tjetër. Rama, që ndrojnë hotelin e Donald Trump, u shpenzuan mira dolar, qëfar thujet raportin e Kongresit Amerikan? Po kush po pjerdhë me se thujet raportin e Kongresit Amerikan? Mor. Amerikanët janë vlezit tonë, janë shokët tonë. Amerikanët e kanë me non grata qelën Sali Berisha, kurse Rama është yuni. Ka fatur të hotelin Donald Trump, ka shpenzuar pak, sa së mund shpenzuar në një hotel të Donald Trumpit? Sa se cilin tek ne prej nesh, po të shkonde në hotelin e Donald Trumpit, do kishë shpenzuar. Qërqaf, këllëf, sapun, roje, pak ushqim, pak kafe, kaq, një 6.000 sa dolar të qelbur. Ku do shkonde? Në motel do flinë të kryeministë e Shqipërisë? Janë 100 sa faqe raporti i Kongresit Amerikan, po Amerikanët kanë qef shkresur. Shkruaj, shumë. Këta kemi ne, edhe Lulin, këta të dy mështesin Amerikanët. Luli del edhe nuk lë vetë, po edhe njerëzit mbrapa që e pasojnë, që thonë, Luli është Amerikanëve. Po edhe Lali, do më thënë Lali, Edi thotë se Amerikanët, ne, Shtetet Bashkuara të Amerikës, e të tjera të tjera. E unë, pare se të kalujem publicitet, kam dhe një sugjerim për të madhin Edi Rama. Janë gjithë ta minjë të vegjil që hanë në kulisë të Edi Ramës. Këta njerëzit që kanë abuzuar me besimin e ti. Që kjo i ka marë, mor, i ka vënë ministra. Edhe vidh njëri, vidh tjetëri. Abuzo njëri, abuzo tjetëri. Që të mos e gjenje në i keqe Edin dhe familjarët e ti, unë them që ka një model në botë, në Europë, se si duhet veproj. Ma nxirë pak dhe pastaj mbyllim pjesën e parë. Ape pak, të lutem. Presidenti Bielorusis nënshkruan ligjin që jep ati imunitet përjetëshëm nga ndjekja penale. Lukashenko i madh ka miratuar një ligj që për të gjithë ish presidentët e Bielorusis, që i bje të ketë qenë vetëm ai, se vetëm ai ka qenë presidenti Bielorusis. Që kur u prish Bashkimi Sovjetik, president, ish president dhe presidenti i ardhshëm Bielorusis është ky. Kanë nxjerrë një ligj, sipas të cilit presidenti, ish presidenti dhe familja e tyre nuk ndiqen penalisht. Unë them që këtë gjë du të bëjë dhe kryeministri Shqipërisë, që të jetoj lirë, që të këndoj vërtetë, po ku ka si ti më Shqipëria ime? Ku ka si ti? E le të kaloj pak publicitet, të pim një pik ujë për cilë në u tha fytje dhe kaloj pjesë të dytë pastaj.